ورخصيو من استوديو كان باراليم روار që sot do flasim nga se në këtë fundjavë do të nisë edhe manifestimi tradicional, letrar, kulturor, shkencor, i cili do të përfshijë një varg aktivitetësh të larmishme gjithsesi dhe do të shtunën do të mbati gjithë kjo në stubull të epërme të vitis dhe gjitha këto aktivitete ju kanë kushtuar Doni Mikelit i cili ka qenë mësuesi i parë i shkollës së parë pra dhe gjithsesi ka qenë prift në këtë fshati kishës së këtij fshati. Gjitha këto dhe detajet të tjera për përmbajtjen e këtij programi dhe manifestimi mjaft të gjerë dhe përmbajtësor kulturor do të keni rast si ti më soni për mes të ftuarit tim, Don Albert Jakaj. Përshëndetje, mirë se ardhë. Përshëndetje, faleminderit për ftesë, mirë se kam gjithë. Pak më parë, tha që ta 18% i keni kryer përgatitjet për të shtunën. Kur do të bëhen 100% në gjitha përgatitjet? Po, jemi në fazën finale të përgatitjes manifestimit letrar, kulturor, shkencor, takimit të Domikelit, edicioni i 27 me radhë, kushtuar mësuesit e parë të shkollës parë Shqipe, pikrisht në stubull të vitis. Dhe ne si këshill organizativ i manifestimit, si vjet kemi pat arsyeshme që të kemi temën kyçe, temën bosht, nën Tereza dhe Shqiptarit. Pra do më thënë, edhe tribuna shkencore ka për detyrë dhe për obligim që me gjithë ligjëruesit, kumtuesit nga vise të ndryshme të botës, qoftë nga Kosova, edhe ambasadori i Republikës së Shqipërisë në pranë Vatikanit, profesor Visagjiti, edhe profesor Valentino Salvoldi nga Italia, edhe prifti Sebastian Vazhakalai, i cili ka njohur nënën Tereze, qysh në gjeniz zanafil të themelimit e misionit të saj, do të na flasim pikrish për figuren humanisten me përmasa botrore, si kurse është nëna Tereze, bia jon, Gonxhe Bujagjiu. Program me sa e pam është mjaft i gjerë dhe gjithsesi duke kaluar vitet, po e keni edhe më lehtë për ta organizuar një manifestim të tillë të rëndësishëm kulturor. Po, edicioni i parë ka lindur në, do thotë, ideja dhe realizimi është në vitin 1990. Në ato rrethana të cilat ka përjetuar dhe Kombyn dhe Kosova kanë qenë rrethana të vështira, sepse jemi në kohën e okupimit. Do më thënë serbo-slav dhe por me gjithate po, sot është pak me let por me gjithate se përket komunikimit por pregaditja dhe programi është përmbajtësor dhe i begatshëm qoftë në tribunën shkencore edhe me orën e madhe letrare na ka njoftuar si këshill organizativ se kanë interesim poetet dhe ardashësit e letërsisë dhe penës shqipe se kanë interesim qoftë në gjitha treva shqiptare, që nga Saranda, Tirana, Ulqini, Lugina Preshevës, edhe nga Gostivari e Tetova Shkupi. Aftesën ju keni bërë ju, apo tashmë është bërë tradicional kjo manifestim dhe mund të aplikojnë dhe të kërkojnë për pjesë marje, si i bani për zgjedhjet e personave që marrin pjesë? Ftesa është bërë institucioneve, mënyrë zyrtare, por është edhe ftesë publike. Ftoj të gjithë poetët që të marrin pjesë, dhe do thotë të konkurojnë me krijimtarinë e tyre, me mbi tematikën, mbi figurën nën Terezën, mbi humanizmin, mbi mirësinë, mbi dashurinë, mbi paqen, gjitha ato virtyte që lidhen ngushtë me personalitetin e nënës Tereze, mund të konkurojnë gjithë poetët kush ka dëshirë dhe është juria... Bëhet për zgjedhja, me siguri. Po, bëhet për zgjedhja, është një komision që bën për zgjedhjen dhe është edhe juria profesionale e cila përcakton kriteret, juria profesionale merret me këtë punë, gjë që ne si këshill organizativ nuk ndërhym, është juria e pavarur, është e profesionale, me profesor
dhe njerëz kompetent të fushës së letërsisë që e bëjnë publike ad hoc, aty për aty, deri në momentin e duhur që vërtet juria të jetë njëkohësisht edhe profesionale, edhe ta bëjë punën e saj në mënyrë pavarur. Do të jetë garuës, do të thotë, do të ketë shpërblime për ata të cilët do të treguhen më të mirë. Po. Është shpërblimi, ndarja e çmimit është vendin e parë, Agim Ramadani, me një shumë simbolike, me një vlerë prej 500 eurove, pastaj është vendi i dytë edhe vendi i tretë për poezitë që vërtet këta poet bëjnë krijimtarinë e tyre, duhet të ketë kushti që ajo poezitë mos jetë e butuar. Për herë të parë, pikërisht në manifestimin letrar, takimit të Domikelit në stubull të Vitis. Pas ndarjes së çmimit, Agim Ramadani, kemi edhe ndarjen e çmimit Qeshk Ukaj, që si këshill organizativ ja japim një veteranit të arsimit, që ka kontribuar në fushën e arsimit, po ashtu kemi edhe programin kulturor artistik që është mjaft i pasur, do të kemi mysafir special këngëtarin Nikol Nikprelej, i cili do të këndoj këngën që ja ka kushtuar në Nënës Tereze, pastaj artistin e mirë njohur, i cili ka shkruajtur poem mbi Nënë Terezen, do të na recitoj poezin, edhe vëllezrit Duhanaj, të cilët do të na begatojnë me këngën e tyre përmes Çiftelisë mbi Nënë Terezen, edhe ansambli nga komuna Vitis, ansambli dhe me thënë Kemal Azizi nga Vitia, edhe kështu me radhë, pra është një program mjaft i begat, por edhe një risi që si vjet i kemi dy risia në fakt. Pra risia është ekspozita në barë kombëtare nga gjitha trevat shqiptare. Qëfar do të ekspozohet aty? Ekspozita e pikturës me barë kombëtare me temën Nëna e Dashurisë, për Nënë Terezën. Këtu kontributin mësë shumë të kanë dhënë edhe Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport pranë Komunës e Vitis, gjë që unë publikisht i falenderoj, me Drejtoreshën Kaltrina Sulemanin dhe Adriana Sedaj Marku, piktore dhe skulptore, artiste e mirë njohur jeton në Prishtinë, dhe gjitha ta të cilet kanë kontribuar, dhe thot unë edhe shfryzoj rastin edhe t'i falenderoj. Por njëkohësisht edhe risia e dytë është se do të marrin pjesë edhe motrat e Nënës Tereze. Dhe ne si këshill organizativ do t'i ndajmë një mirë njohje, me qenë se motrat e Nënë Terezes veprojnë dhe shërbejnë në Pej, ku Nënë Tereza ka themeluar kuvendin e motrave në Pej, ato do t'jenë pjesë marrëse, edhe pse do të thotë programi do të fillon me Meshën Shejte, me i peshëve në tonim Zotë do të Gjergjin, peshëve i Kosovës, dhe kjo simbolik mirë njohje në emër të këshillet organizativ, në emër të stublës, për të ndëruar dhe respektuar motrat e Nënë Terezës që bëjnë shumë në madje tepër në fushën e humanizmit dhe të bëmërsis. Gjitha këto aktivitete do të mbaë, do të thotë, në stubëll aty edhe ku i ka themelët Dom Mikeli. Po. Të gjitha do të bëmë në stubëll të Vitis, që quatë ndryshë edhe stubëlla Karadakut, që është edhe stubëlla e Dom Mikelit, mësusit e partë të shkollës Shqipe, është njëkosisht edhe stubëlla e Dom Zef Ramaj, pakzuesi i Nënë Terezës, madje eshtrat e ti pushojnë në oborin e kishës pikrisht në stubull të Vitis, edhepse është i lindur në stubull, por ka qenë famulitar i shkupit e asaj kohë. Gonxhe Bajagjiu lind me 26 gusht i vitit 1910. Të nesërme, nana e saj Drane me bashortin e vetë Kolin, Kol Bajagjiu të pakzojnë. Pikrisht në kishën e zemrës e Krishtit në shkup, e pakzojnë Dom Zef Ramaj, unë po të pakëzaj Gonxhe, unë po të pakëzaj në emër të altit, të birit, të shpirtit, shajt, pikrish pra është edhe stubla e martirve të Karadaku të vitit 1846. Po, dhe thosë se cila pas ka lidhë shmëri me zvejtë gjësësit dhe një histori të veçan, të jemi në fund të kësa bisede, sot është edhe dita e poqës, një jesi dita ndërkomtore, sa ne po vazhdojmë të ndjekim rrugën e njërës prej atyre cila simbolizëm poqën, dashurin, humanizmin, në në Terezën. Po, ne duhet vërtet të jemi në pache me vetë vetën, në pache edhe me të afrëmin, edhe në pache me Zotin, edhe këtë ka dashur mëse mirë edhe Nënë Tereza.
madje edhe Papa Francesco, që isha edhe pjesë e aktit të shëntrimit të Nën Terezës, një delegacion nga Stubla, kemi qenë pikrisht në sheshën e Shën Pietrit në Rom, në Vatikan, dhe thot pikrisht duke u bazuar në fjalët thënjet e Nënës Tereze, të çojmë mesazhin e paqes atje ku vërtet ka nevojë. Jemi dëshmitar të shumë kryengritjeve të luftrave e anëkënd botës, prandaj është një prej dhuratave më të çmuara që Zoti ka mujt njeriut dhe njerëzimit mja dhuru, pra që është paqja. Andaj duhet të jemi edhe kontribues dhe faktor të paqes në shoqëri, në rrethin, në ambientin familjar, në shkollë, në punë, kudo që jetojmë. Të falenderoj shumë që ishe pjesë e jona. Uroj të ndjekim edhe ne këtë rrugë dhe këtë mesazh të shkojë të gjithë tek ata të cilët ende nuk ndjehen të sigurt, por nëse nuk ke edhe diçka për të thënë, unë të falenderoj. Ju falenderoj. Besoj që i përfshim të gjitha. Ju dëshiroj punë të mbarë.